Me të filluar sezonin nxeht, u shpeshtuan reduktimet e ujit. Të paktën kështu thonë qytetarët, të cilët furnizohen me ujë nga liçeni i Badocit. Sipas tyre, pikërisht në temperatura të larta si të ditëve që lëm pas, duhet të ketë ujë mjaftueshëm. Një vetë verë se dimë në stonit heq. Vetë verë s'kanë herë, po nëllit pej 50 dromës. Mirë po që reduktimet e jenë të ralla, nga kompania rajonale ujësjellësit Prishtina, kanë apeluar për shpenzim racional të ujit. Në shikim të parë nuk është mirë që në atë vend ku merret uji për t'u trajtuar dhe për t'u shpërndar për pije, të pastrohen, të lahen qytetarët, as mos të hudhin beturina, sepse një gjë e tillë nuk është e lejushme, bazuar në gjitha udhëzimet e Ministrisë së Ambientit. Sepse nuk lejohet as peshkimin, nuk lejohet të hudhen beturina, nuk lejohet larja e konsumatorve në e qytetarëve në ujin prej cilit ne e marrim për pije. Ndërkaq, peshkatarëve u bë thirrje që liçeni i Badocit mos të përdoret për këtë veprimtari dhe qytetarëve mos të zhytë në ujë. Shpeshherë gjatë verës kanë munges të ujë të pishëm, andaj të jemi të vedishëm që ujën që e marim të përdorim për pije, për higjienë dhe asesi për destinime tjera që janë të parësueshme. Ankesa po ashtu ka edhe për tarifën e faturave. Ndërsa, këtë javë u paralajmërua se shërbimet e ujit mund të shtrenjtohen. 250 euro me paguë. Ujt, a e kom paguë, s'ka dolë me këqyrë kogoti 6-8 muaj me morë gjendjen. Për herë të parë pas shumë viteve, liçeni i Badocit kishte arritur kuotën maksimale të kapërderdhjes në fillim të këtij viti. Qysh atëherë, nga KRU Prishtina kanë thënë se nëse uji përdoret me kontroll, reduktimet do të jenë të ralla.